Bazë raport në Dikmartit. Dhe raport në Dikmartit bazë ka trafikimin organe. As një element nga akuzat e raport në Dikmartit nuk është në akuzin që u bëhet burave që janë atje. Pra, raport në Dikmartit ka rënë. Komplet. Si regull duhet kishtë rënë edhe vetë kjo gjykatë me rënjën e këtij. Është bazuar mbi të. Së dyti, prokurori Smith u arrates. A nisë Amerika për të mos turpruar veten e emëroi gjoja këshilltar diku. Po ai u arrates nga gjykata, sepse ai e montoi veprën e mashtrimit komplet dhe kur e pa se do dështonte në këtë vepër mashtrimi, se do dështohej, ti jeni sigurt për këtë? Ai u largua që të thotë nesër që po tisha unë do ta kisha bërë më mirë dhe do të kisha fituar. Sepse gjithçka është ndërtuar mbi mashtrimin. Së treti, ajo që mua më tërheq vëmendjen, imagjinoni, edhe kisha katolike ka kërkuar falje njerëzimit për veprat e inkuizicionit në Mesjet. Kisha sot ka kërkuar falje njerëzimit që ka gabuar me ato gjyqet e inkuizicionit që ka zhvilluar kundër shkencëtarëve, kundër njerëzve, studiozëve të ndryshëm në Mesjet. Gjykata sot më ka befasuar me këto ditë të fundit. Ajo po vepron si gjykata inkuizicioni. Domethënë, ka mbyll dyert për publikun, që të mos shihet dëshmitarja që është dhe të mos dihet se çfarë thot. Pra atje mund të zihet turli lloj çorbe brenda, por askush nuk duhet di gjë. Kjo është element inkuizicioni. Deri në këtë nivel duhet të bjerë Evropa me montimet që bën në këtë gjyq, më ka befasuar sidomos këto zhvillime të ditëve të fundit. Nuk isha pritur se do të bjerë deri në këtë nivel kaq banal kjo gjykatë. Kurse ata burra që janë atje, thash që unë i kam njohur që në kohën e luftës, ata kanë qenë dhe mbeten të vendosur për të kryer misionin e tyre. Sigurisht. Si që ishin dje në luft, janë edhe sot prapë në luft. Ju siguroj që ata janë një lloj si në vitin 1999. Bravo, sigurisht. Unë qesh i pash edhe atje, po, në vetor, edhe tani. Ata ka një moral të spikatur. Të lartë, sigurisht. Unë shkova me mendimin që t'ju bëj moral, t'ju jap zemër, t'i ashtu, t'i përgdhele një farë mënyre, dhe u befasova që dolej përgdhelu për e tyre, dhe më thonë. Ata më përgdhele mua, jo unë ata. Sigurisht. Gjenal, kur jemi këtu të dëshmitarë, nuk e di në cilën intervjisë, ti ki shumë intervjisë, ta e ke thonë që ka pas edhe asilloj shqiptarë që, dhe më thonë, ka shku ka thonë deklarat atë nëzish në Hagë dhe kanë thonë që ushtria shlirimtare e Kosovës në e ka dhënë nive vajzat ose. Shiko, është e turpshme të bëhen veprimet të tila nga shqiptarët. Ka po, sigurisht. Ushtëria shlirimtare e Kosovës ka mbrojtur edhe serbët dhe serbet. Bile nështë ai ka mbrojtur edhe nga serbët, sepse serbët, ju e dinja që shembullin ati vrasit atyre 6 djemve serbë në Pej, që i vratën vetë për rastin që ne i vratën shqiptar për bërë reprezalje, sepse janë të mirë për t'i montuar këto gjëra, por realisht sot dihen ata njerëz që po bëjnë montime të tilla, shqiptar që po bëjnë montime të tilla, njihen. Nështë ata mendojnë se janë të fshehur, po njihen. Dhe është të turpshme për shembull të qosh gruan për të bërë deklarata që më kanë dhënuar luftarët e ushtrisë. Pa ka pasur si rastet edhe? Mendoj që ka. Mendoj që ka. Është vërtet të turpshme. Po këta bëhen sepse dikush ju bën mashtrime këtyre. Si ju bën mashtrime? Ju thotë ju jeni dëshmitar të fshehtë, ju do fitoni një status, ju do keni një vend banim sekret, ju do keni një të ardhura, po dy si që shikan,
dhe nuk e din ata të shkretët që kur shkojnë atje në gjyq, do dalin aty për balashimit, se nuk, ata nuk do t'i shohim unë aty. Balashimi që do t'jetë aty në bankën e të akuzuar, do t'i shohë. Edhe Jakupi, Kadriu, Recepi, Pietri, Saliu, do t'i shohin, ata do t'i thonë, po ka dal njerë, ku shqe ti? Ku jemi pa bashk? Më kupton? Dhe do të njëhet, vjen një ditë, sa do që ata mendojnë, mirë po kur shkojnë atje, ata të shkretët dëshmitarë befasojnë, sa ata mendojnë se edhe atje do jenë mbrapa perdeve. Pa ne është mbyllur tani kjo gjykata. Se nështë ajo zonja, zotnia, që është ajo që po gjykohet, që po dëshmon të një atje, ka menduar se nuk do të shohë i kërkush. Kur ka dalë atje dhe kanë parë atë ti qënge, këto janë befasuse për ata lloj dëshmitarësh, se mendojnë nështë asë do në shohi kush, ne do themi qatë dume ne, ata do dënohen, ata do hahen, ata do pushkatohen, ata do burgosën përjetësisht, ata që do bëhet, dhe së do meret vesh kur se që thash unë e kush që shumë që thash. Kjo nuk është e vërtet. Kjo është problemi që realisht duhet jetë të qartë për gjithkonin, që ta kuptojnë njerëzit se fshehtësit përjetëshme nuk ka. Gjithmonë haku këthejt ke i Zoti. Ska të shkëtëm. Gjithmonë haku këthejt ke i Zoti. Ndërko, ne do të kuptojmë një gjë, po të duham përcaktojmë vlerat e ushtërisë dhe të luftës që në tajtë Kosovës, do të kuptojmë protest në 2 prillit në Kosovë. Protesta 2 prillit që kishte qytetarë, jo gazetarët, e fokusuat ato kamerat vetëm aty ke sheshi kryesor aty, a nuk i këthut nga i herë me po, deri ka jo ndërtesa rilindjes atje poshtë, deri këte nga kisha, këte nga kryzimi lartë, deri nga universiteti atje përpjet, nuk i këthut, apo deri tutje nga Gjamia Lapit, anë nga komune, e gjitha të hapsirat atje nga muzeu përpjet e tjera më ratë, që të tregonit realisht se kush është popull aty i grëmulluar në ato hapsira, dhe unë pojë të them që aty kanë qenë jo më pak se 300.000 veta, që janë më shumë se sa votat që kanë fituar në Kosovë në zgjedhjet e fundit gjitha partitë politike në Maras Bashkë. Kjo tregon që qytetarët e Kosovës janë qytetarë me nivel politik evropian, dhe një hap para nivellit politik të politikës vendore. Sigurisht. Me këtë loj, populli duhet bëjmë kujdes. Populli e di dë vërtet në asaj lufte, se populli nuk del për e butollë e kuat janë shesh. Po e di dë vërtet në asaj lufte, e di personalitet në atyre burave në luft, dhe dele i merë në mbrojtje. Kjo nuk është diçka thjeshtë. Për këte unë themë, kur ata duke qënë në burg, nëzjerin në shesh, duke në qënë,